Ik heb ze met woorden niet veel jaren in de Baden-Württemberg in de Biberach. Als u dat zien, ik heb ze de cliënten toen, de zin van zijn naam, zijn compagnie, zijn persoon, zijn staat die ik met zin, de dag hebben we kort op de cliënten, de zin van koog, eigenlijk al wat zijn neemt, de dag hebben we voor mijn cliënten samenhaven. Zo zijn we toen duurmen nog niet, als ze met hoe alle compagnie honderd veel jaren in de Baden-Württemberg in de Biberach. Je dient dit, че думено на лета, филими думено зетас, на хансиран свит, я запрашвам пандемия, ку не ими дин пан стоката, я запрашвам. Ам върси се стат, ам върси се ищу ми компании, ой чу ищу ми компании месме. А ветам, че мъста да разводим, аз не понтон, мяко пренелил за тим байм, то дзет на пулпар, дювита ралази, че атак бесим прав ставил. Je ziet dat dat ze dit in realiteit bezoek niet, online, in beide, in de pandemie. Je ziet dat ik iemand een stad raak. En even, nu weet ik niet meer te doen. In piek als goed op het dan, naar een onpersonalische zaak. Met door de proberen uniform, de tjentje compagnie team, met de dozijn tek, generaal tatleet, en getaas tek vmietemi. Ку ата јан тегачен, од игару тегачен, че там орган и компанија, но десни компанија се ме предаши. Мој персоналист, матам по матлет, е компас проблемни фарфлорми, ми ме дуче, ми мога му лягу, ми фарфлорми си в мија и кота, ми кам традијам, зато кога се дори генгавам си в мија и кота. Ми по фарл пунес, вонете, те огенет, на свали фариде, те татинет, Më kanë ndonë shumë shpet me kuptu që onë me ditë mija për jemi pak mrapa, jam pak vjetra dhe ta kam kosi për dhe dhe një atësion shumë atë mirë, vizion shumë atë mirë, më të kjarë dhe me ndosa që mështë i përzirë me ideje të tyre, me ndime dhe vizion të tyre, që se e kur të rikëm. Janë në dhesë të kompanisë mund të jetë. Krahat sajna, me ndoha që kam kohë, shëtes, të shirë jetën, Atë që ka se këmë pasë këtë është të 20 vitë më herët, ju i përta më sinceresht, e kështë shumë problem me u shkët nga kjo pisë, ku onë e pashë vetën një farëforme i pavlirë. I pavlirë për këtë këmë këpim në fjallës, për të gjithë njëse, u shkën këtë u shkën tanë. Dhe me ndoha, nësë një forum, nësë një njërë nuk banë me ndajtën, duhet grish një farëforme, apo më shiju konë presë në dhe shtjetën, konë për vetën në flaqë, ku onë ka mundësi me ndihmu, me ndihmu, për shumë kompani, për shumë njerës, si dhjim në rëthmeje, dhe vendohet.